Përshëndetje të dashur shikues të shtatë dhe ju të gjithë. Sot gjendem këtu në tregun e Gjelbër dhe kemi ardhur me gëzu disa persona të cilët bartin ushqime me pagesë. Ne kemi blerë për ta disa ushqime dhe përveç kësaj ata do të marrin një zarf me para. Tani bashku ne me kamermanin përparimin, po shkojmë dhe po i gëzojmë ata. Hajde. Aje lov? Aje mirë? Kështë e? Aje, sa e kimi bajt? Nuk kimi që. Dhe të atje e kam kjerën. Vetë një euro. Një euro? Veç 50 centi kam, bre. Ha? Veç 50 centi kam. Okay, a ban? A ne, e qesëm bashkë, hajtë. Sa antarë një familje? Ora, e një gjosh. Gjosh? Sa po mund është mi fitu ma në ditës? O, no, e 2-3 euro. 2-3 euro? A po përnën dikosh shpeja, ja? E. Fal. Se të rëmë atë një më rendurë. Ja, ja, shto pëllasit, s'ka lidhe. O, nuk thejen. Ja, ja, nuk thejen, më stani. Se të zosh problem, për ata heq. Hajde. Merë shto vish pak. Qele që to. E ju t'ja është. E ki dhurat për i mërgjimtarëve. Hajde, fajnë dhe. Edhe këtu merë, qaj në shpe, edhe sa të pusha. Zotë të rujtë. Për për vjetë, ja? Ja, për të jënë. Hadet për qafën, ja. Hajt, fa në dirit. Hadet, zotë të rujtë. Merë qenë shpeja dhe të. Uhu, si të rujtë. Hadet, kalëm mirë. Shëndet. Sa e ki? 2. 2 euro? Ane, hajde. Am një manë. Opa, hajde kalëllën. A e lothis? Sa antarë një familje? 4 antarë. 4 antarë? Po. Sa penzirë në dite, sa euro? Mëne he 3, he 5, ma këmë jo. Po, a? Po, shënë 10 jo. A ti më kështë jo? Hajde. E të më të ka fëtë, në të një komë në fëndë, një maqinë ka frikë. Qële që ta? Zëtët këti, e zëtët a buh ka bun. Amin, prej mërgjimtarëve e ki dhëratë. Merë këtu, qajnë shpe, pusha. Po. Hale. Amin, dhe. Hale, kalem mirë. Zëtët të mërë. Amin, hale. Mosullat. O, kje që mërë. Amin, hale. O, ta shumë. Amin. Kalem mirë. Tash po shkojnë apak ka Prishtina, se që të e kretëm, nuk pas ka moshën. Po shkojnë atash ka ne, hajde. Aje lodhë heq? Qësh po kalën? Lodhë, jemi ama mi muqë. Qësh jemi shëndet? Po një. Sa e ki? Ama të lja kundre i vjetë, unë jemi bashkojnë. Sa e ki, sa euro dhëtë? Sa duhë që bërë? Ha? Një euro. Një euro? Po. Ma veç 5 dhe sandi kam bre. A që në vojnë, a? Që ti bio dhe sanë? Që është po kalën ti? E më është pas të va. Sa antarë një familje? E dojë jenë njët... 8, po? 8. Edhe që është pedilni me tu? A? Që është pedilni? E dojë që është ka pak me një të këllu. Sa për i fitar më në ditës? 5. A? Sa i fitar më në ditës? Që kam i vitu, 5-6 euro vajnë. 5-6 euro? Qëta që në koma shumë. A po më qëllë stovre? Ha? Qëllë e vëq pak? Të më qëllë një stovë. Qëllë? Po. Po qëllë. Merë shumë shpe. Po që të dhe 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 A da me më qofë njerë, a ju? A da me më përqofë njerë? Po, vëllohë, e më të vjetë dhe nafë qërë. Hajde, e falim njerë. E ki dhurat për i mërgjimtarëve e ki. Hajde. Hajde. Hajde, kalem i. Qaj në shpe këto? Në shpe qaj? Po, po, po. Hajde, kalem i. Hajde. Hajde. Amo. Sa e ki? Sa të vash, të s'lu ku kur gjanë, he. Sa, në euro, dy? 50 euro, sa më falem i lirë. Sa për dhe ditën, sa për nëzirë?
ما لاين بوك لا صح هل كاتر هل ليش تمشون كيفنا نمين كيفنا كديش يو لا سان تاني فاميليا لا يعني تا سان تاني سان تاني صار هنا كاتر ستين لاي كم نوم كاتر ستين لا صار كم نوم برا كاتر ديتة زوجة نيموف كمونك مدرسة نسبيا من يوم هذا موفول هذا من يوم هي يوم هي مهرجة. أنا شو ما شاء الله شو مي. تونا تايتة من نيم. شو مي. تشت. تستارتي في سنة نركن. أدين ملذو. إيه. ما رستا. تلا تلا. الله يشفيك. هذا مكشوف شو كان شو مرجع تورة. آه. Inshallah, me mira. Inshallah. Me mira, me mira. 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 Me Ale do tytułu. Faleminiet. Musulal. Jo, faleminiet shumë. Merë çajin shpejt po shasat. Faleminiet shumë, po çfarë? Hale. Hale faleminiet. Kalamir. Lloja vetë. Amin.